nuk është artikuluar publikisht së fundmi, por nuk e kanë lënë pas dore. Krahas të tjerave, demokratët synojnë ta fusin në rendin e ditës të politikës edhe çështjen e ndarjes territoriale. Deputetja Jorida Tabaku deklaroi se ajo 2014-s përfundoi të ishte vetëm një hartë elektorale, pasi nuk përmbushi asnjë nga tre synime që shpalli aso kohë majoranca. I pari kishte të bënte me koston që do të përfitojë nga shkrirja e njësive vendore në 61 bashki. Elementi parë ishte kosto, që do të kursejmë 80 milion dollar. Si përfundim, të dhënat nga Ministria e Financave raportojnë një kosto shtesë prej 60 milion dollarësh. As shërbimet nuk u afruan tek qytetarët. Disa njësi administrative si pasaj janë të pakapshme për qendrën apo nga qendra. Sot, koncepti pushtetit lokal me këtë ndarje territoriale është totalisht i eliminuar. Funksione që janë natyrale të pushtetit lokal tashmë nuk ushtrohen dot me një territor kaq të madh. As për decentralizimin nuk bëhet fjalë, tha nënkryetarja demokrate e Komisionit Parlamentar të Ekonomisë. Që do të thotë asnjë nga bashkitë nuk ka marrë përgjegjësi të reja, asnjë nga bashkitë nuk ushtron funksione të reja dhe asnjë nga bashkitë nuk ka një vetëqeverisje lokale në konceptin që duhet ketë një pushtet lokal, për arsye se kemi pasur vetëm një bashkim territoresh për arsye elektorale, për shtimin e votave për një kryetar bashkie dhe për reduktimin e votave për një kryetar tjetër bashkie. Nëse ne do hipnim disa funksione një pushteti caktuar, një bashkie, një komune, një pushteti lokal, atëherë ne kishim propozuar dhe konceptin e tax share, që do të thotë që të gjitha taksat që mblidheshin në një qytet të caktuar, për shembull në Tiranë, 1% do i shkonte bashkisë së Tiranës. Sipas zonjës Tabaku, reforma rezultoi e cungët pasi nuk shkoi deri në kushtetut, që të prekte dhe qarkun dhe të krijohej një qeverisje harmonike në gjithë nivelet. Dhe ajo që është më e rëndësishme nuk shërben për konceptin e rajoneve që do të ishte shumë i rëndësishëm për përfitjen e fondeve IPA, fondeve të Bashkimit Evropian në momentin kur ne do të kalojmë në fazat e tjera të hapjes negociatave dhe përfitjes së fondeve strukturore. Demokratët refuzojnë të flasin për numër njësish, duke cilësuar këtë si një koncept të gabuar që u ndoq nga socialistët e që sipas saj përfundoi në një loj kungulleshkash. Nuk bëhet fjalë për një hartë. Diskutohet për parime dhe për koncepte. Ne duhet diskutojmë se kush janë përgjegjësitë që do të kalojnë në nivel qarqes ose rajonesh, kush janë përgjegjësitë që do të kalojnë në nivel bashkie dhe një ndarje saktë këtyre sigurisht që do të bëjë një grupim më të mirë të territorit. Kryeministri Rama ka planuar gjatë dëgjesave se reforma territoriale nuk ka funksionuar dhe se shumë para kanë shkuar më shumë në paga se investime apo shërbime. Nuk dihet nëse qasja në këtë linjë do të mund t'i afronte palët në bisedime.